të mos jenë tabu temë, pse jetojnë jetën aktive seksuale, rinia, sidomos femnat, për mos më shku te ginekologu. Një vajzë, apo një grua, e cila ka qenë diagnostikume me kancer të gjirit, është operu me marë kimioterapi, mirë kishte me qenë, vetë mas pari kirurgu, ta njoftoj që t'i ruan qelizat vezore. Kanceri është i shërushëm, presje por, nëse zbulohet në fazat hershme. Më kontrolloj, që shke të busqesh, i filloj ftyra, fu, mi hup. Po tha, nuk kemi kohë me muj, edhe kjo ka qenë një shuplak tjetër, po me ditë. 25.000 vakcina për vakcinim të HPV-s në vetë. A jemi qashtë shtet i varfër për mësme mujtë mi ble? Duhet me rujtë populatën, spaku prej një kancerije. Zoti, do është i që ti e mirë. Edhe ta shumë këto që me kritë zemër e me gjitha që i kam të ndihmoj tjerave. Edhe që dojnë rinia me jetu sferën seksuale, leta jetojnë, por të mbrohen kundër smundjeve seksualisht transmetushme me kondome me këto, të mbrohen nga një shtatzani që në moshtë të re kishte me ju sjell vetëm probleme, kur nuk dan me reziku populatën, duhet me pas një qasje, mos me pas temë tabu.